Jemi kthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, jeni duke ndjekur televizionin kombëtar Klan News dhe do të ndalemi në këtë momente tek e ftuara e mëngjesit për të diskutuar për çështjen e pensioneve. Pensionet janë një çështje që gjithmonë merr vëmendje, qofshim në prag të moshës së pensionit apo jo, duke marrë parasysh se bëhet fjalë për pagesa të cilat bëhen gjatë gjithë periudhës që një person është në punë dhe më pas ato i kthehen në formën e pensionit, pra në momentin që e përfiton këtë moshë. Kam kënaqësinë që sot në studio të kem zonjën Afroviti Luci, është eksperte e sigurimeve shoqërore. Zonja Luci, përshëndetje, faleminderit që erdhët këtë mëngjes. Atëherë do doja ta nisja me pyetjen e parë. Thash, flitet për pensionin dhe interes ka ndoshta edhe nga të rinj. Kur është mosha, momenti i duhur për të nisur dhe për të menduar për planifikimin e pensionit? Po, jo vetëm personat që janë në prag të mbushjes së moshës së pensionit ose për të gjitha llojet e përfitimeve nga skema e sigurimeve shoqërore, por edhe personat që janë në moshë pune janë të interesuar të dinë për masën e kontributeve të derdhura, periudhat që kanë të mbuluara me sigurime shoqërore, pasi janë ende në kohë për të bërë sigurime, qoftë sigurime vullnetare për të mbuluar periudhat bosha, qoftë edhe sigurime si të vetëpunësuar në bujqësi për personat që janë me banim në fshat, janë furnizuar me tokë dhe nuk janë të punësuar në sektor të tjerë. Sa lloje pensionesh kemi, zonja Luci? Nga skema e sigurimit të detyrueshëm janë disa lloje pensionesh, ku mund të përmendim pensionet e pleqërisë. Në pensionet e pleqërisë janë pensionet e nënave me shumë fëmijë, pensionet e reduktuara, dhe përveç këtyre pensioneve janë pensionet invaliditetit me tre kategoritë e tyre, ku përmendim pensionet e plota të invaliditetit, ku personi bëhet totalisht i aftë për punë, e vlerësuar aftësia e shëndetit të tij nga një komision i caktuar për këtë qëllim, pra në drejtorive rajonale të sigurimeve shoqërore. Janë pensionet e pjesshme të invaliditetit, ku personi është i aftë të kryej një punë të caktuar, pra 2 orë mund të trajtohet me pension invaliditeti nga skema e sigurimeve shoqërore dhe 6 orë mund të punoj në një punë që ai mund ta kryej duke marrë parasysh edhe gjendjen e shëndetit të tij. Gjithashtu, përveç këtyre dy pensioneve të plota dhe të pjeshme, janë edhe pensionet e invaliditetit në kushtet e grupit të parë, në kushtet e nevojës për një kujdestari. Për ata personat të cilët e kanë gjendjen shëndetësore të rënduar dhe përveç masës e invaliditetit të plot, marrin edhe një përqindje më tepër për një person që do t'i shërbej dhe do t'i jetë kujdestar për personin e sëmur. E qartë, si bëhet diferenca, po themi, ose mbi çfarë baze përcaktohet vlera që do të ketë një pension, besoj nga kontributet që paguhen, pra nga vlera e kontributeve që paguhen gjatë viteve? Kur në pamjen e parë duket që formula është shumë e ndërlikuar e llogaritjes së një përfitimi. Por është e thjeshtë në fakt. Është e thjeshtë gjithnjë. Ju e dini besoj. Gjithnjë një pension pleqërie caktohet mbi bazën e viteve të punës dhe kontributeve të derdhura. Për ata persona të cilët plotësojnë moshën, le të themi burrat 65 vjeç, që është aktualisht 65 vjeç. 65 vjeç është për burrat. Nga këto 2 muajshë që ndodhet te gratë. Jo, ndërsa për gratë mosha e daljes në pension në vitin 2023 është 61 vjeç e 6 muaj, pra për të gjithë këta persona, të cilët në historikun e tyre kontributiv kanë vite të caktuara pune, mënyra e llogaritjes një pensioni pleqërie është kjo. Pensioni pleqërisë përbëhet nga një bazë dhe nga një shtesë, ku në bazën e pensionit është pensioni social i cili aktualisht është në vlerën 8.588 lekë. Ky pension caktohet me vendim të Këshillit të Ministrave, që shumëzon vitet që ka realizuar personi ndaj viteve që kërkon në bazë të nenit 92 të ligjit, pra është një tabelë dhe aktualisht si për burrat edhe për gratë, për një pension të plotë pleqërie kërkohet 38 vite punë.
por edhe për ata persona të cilët nuk i kanë 38 vite punë, e mjaftueshme për të marrë një pension në momentin që plotësojnë moshën, është që ato të kenë mbi 15 vite punë. Dhe mbi këtë bazë pensioni, për të gjithë punën që kanë kryer që nga fillimi punës dhe deri në momentin që shkuzin marrëdhëniet me subjektet, qofshin to private ose shtetërore, një mesatare e pagës bruto për të gjithë periudhën, e shumëzuar kjo me vitet e sigurimit. Në rast se marim një shëmbull, një person i cili ka 30 vite punë dhe del në vitin 2023, e ka plotësuar moshën gruaja 61 vjeç e 6 muaj, do t'i llogaritet një pension, pra pensioni social 8588, që shumëzon 30 ndaj 38 viteve që kërkohen. Dhe për një pagë bruto mesatare për të gjithë periudhën e punës, pasi në historikun e saj të punës, mund të ketë punuar me një pagë minimale, mund të ketë punuar me një pagë mesatare, po, me një pagë maksimale, pra llogaritet paga mesatare e gjithë periudhës punës, e shumëzuar kjo me 1% për çdo vit sigurimi, pra me 30% që gruaja ka realizuar. Kjo është masa e pensionit, le të themi, të pleqërisë në momentin që plotëson moshën për pension. Pra, ato, shuma e këtyre të dyjave përbëjnë pensionin e pleqërisë. Ato 15 vite që përmendet pak më parë, zonja Dhuci, sa lek pension i japin një burri ose një gruaje që nuk ka më shumë se 15 vite punë dhe nuk ka as mundësi, po themi, për të paguar vitet që do të flasim edhe pak po, më vonë. Edhe çështja e viteve, edhe çështja e viteve kanë ngjallur reagime. Po. Me të drejtë pyetja për personat, le të themi një person i cili është siguruar 15 vite po me pagë minimale, masa e pensionit nuk mund të jetë me ulët se 8588 lek aktualisht pra, flasim. Pra, është dyshemeja e vlerës së pensionit. Po, është pensioni social, është dhe si kufiri minimum për të marrë po, një pension pleqërie. Në rast se një person ka pasur, ka punuar, le të themi, para vitit 1993 dhe ka qënë një arsimtar me shkollë të lartë, ose një mjek me shkollë të lartë, një ushtarak diku në një institucion ushtarak. Kështu që paga referuse, pasi për të gjitha ta personat që ka punuar para dhjetorit të vitit 1993, janë vendosur disa paga referuse. Dhe këto paga referuse aktualizohen me koeficientin përkatës, i cili ndryshon nga viti në vit. Dhe ky koeficient edhe për vitin 2023 është 9.91. Pra paga referuse shumëzuar me koeficientin dhe duke hedhur në formulën e pensionit mund të dali një pension më i lartë se një pension social. Pra kjo varet në arsimin që ka patur personi po, me pagën mbi të cilën është siguruar e kështu me radhë. E qartë. Zonja Dhuci, me 14 vite punë përfiton pension dikush? Po, me 14 vite punë sigurisht pa e paguar të 15. Sigurisht që nuk përfiton në rast se ka të pamundur për të paguar një vit sigurim vullnetar, i cili aktualisht është me ndryshimin e pagës minimale nga 34.000 në 40.000, ka ndryshuar edhe kuota e sigurimit vullnetar nga 1 prilli i 2023. Dhe ka shkuar dhe është në 8.640 lek në muaj. Sa ka qënë para se të ndryshonte kjo paga? Ka qënë në 7.320 lek dhe ka shkuar në 8.640 lek. E kjo shumë mujore, shumë zuar me 12 muaj, është një vlerë 136.000 në vit. Duhet me do e mos të siguroj edhe një vit me kuotat e sigurimit vullnetar të vitit aktual për të përfituar një pension, le të themi, kur të plotësoj moshën për pension pleqërie. Për të gjitha ata persona të cilët nuk e plotësojnë periudhën për 15 vitesh, kanë 8-9 vite, për një arsye ose një tjetër nuk kanë punuar, nuk janë siguruar, atëherë në moshën 70 vjeç do të marrin një pension social duke plotësuar disa kushte që ka dhe kritere që ka përfitimi një pensioni social.
Ky vit pra, ky vit pagese i sigurimit vullnetar që mund bëhet nga ana e personave që nuk i kanë vitet e punës dhe do të flasim pak më vonë edhe për mungesën dhe problematika që kanë hasur, sidomos ata që kanë punuar për para viteve 1990. Sa, në çfarë vlere përkthehet kur të marr pensionin pra? Për shembull, nuk i duket mjaftueshëm një personi vitet e punës që ka, do të paguajë edhe disa. Një vit pune në sa vlerë përkthehet në muaj tek pensioni? Ajo varet edhe nga masa e pensionit. Nuk mund të them një vlerë të caktuar. Por mesatarisht një pension mesatar varion, sepse ne kemi llogaritur shembuj dhe kemi bërë shumë shembuj të ndryshëm, duke shtuar një vit sigurim vullnetar për një person i cili merr një pension mesatar, aty tek 7000 lekë në muaj ndryshon masa e pensionit. Por kjo gjithnjë ndryshon nga pagat mbi të cilat është bërë llogaritja e kontributeve dhe sa më e lartë jetë masa e pensionit, aq më e lartë do të jetë edhe shtesa. Shtesa po që i takon për një muaj pension. Zhaduci, e kemi dëgjuar shpesh, sidomos kur bëhet fjalë për pensionet e pleqërisë, këtë dallimin midis pensionit të fshatit dhe pensionit të qytetit. Gjëja e parë që dim sapo dëgjojmë këtë është që pensioni i qytetit është më i lartë në vlerë. Këtë të paktën e kemi apo jo gjithmonë? Po, do t'u sqaroj. Këtë të paktën, po ku, cili është dallimi? Pra, ku është dallimi midis një pensioni fshati dhe një pensioni pleqërie dhe një person, një pensioni qyteti dhe një person që ka punuar në fshat, po themi, ka ndonjë shans, ndonjë mundësi që këtë pension ta konvertojë në pension qyteti? Deri në vitin në dhjetor të 2014-s, para ndryshimeve ligjore dhe parametrike që ju bën skemës së pensioneve, ekzistonin dy skema, skema rurale dhe skema urbane. Po. Pra, me 17 vite e 6 muaj merre një pension shteti, edhe për ish antarët e kooperativave bujqësore që kishin punuar në këto ish kooperativat bujqësore, qofshin burra, qofshin gra me ditë pune. Pas janarit të 2015-s, u hoq nocioni fshat-qytet, nuk ekziston më. Nuk ekziston më, por vlerësohen pensionet me vitet pagat, e punës. Me vitet e punës dhe pagat mbi të cilat janë derdhë kontributet. Sigurisht që pensionet e fshatit dalin më të ulta, sepse paga referuse para dhjetorit të vitit 1993 për pensionet e fshatit është 1619 lekë. Sigurisht që kjo pagë aktualizohet, por duke e krahasuar me një punëtor i cili ka punuar në ndërmarrjen bujqësore ose në një punëtor i zakonshëm, le të themi, le të marrim pagën minimale të kësaj skeme, është 2685. Pra, 1693 me 2685 është një ndryshim i ndjeshëm. Kjo është edhe arsyeja që masat e pensioneve të personave të cilët kanë punuar në ish kooperativën bujqësore është më e ulët se masa e qytetit. Por, si nocion, pas janarit të 2015-ës, nuk është hequr dhe nuk funksionon më fshatë qytetë. Zonja Afroviti, duhet ndalem pak tek humbja e viteve të punës. Është njëri prej problemeve që hasim më tepër, sidomos për personat të cilët kanë punuar për para viteve 90, ndoshta trazirat e vitit 1997 bën që të digjeshin shumë dosje dhe dokumente të rëndësishme në institucionet shtetërore, mes tyre edhe vitet e punës për personat të cilët kishin punuar në kooperativa, në punë të ndryshme shteti apo edhe në institucionet shtetërore dhe publike edhe për para viteve 1990. Tani, si fillim, është shqetësue se keni hasur shumë në eksperiencën tuaj, cilat janë zonat, po themi, që e kanë vuajtur më tepër, apo trazirat kanë përfshirë gjithë Shqipërinë? Po, mos gjetja e viteve të punës ka penalizuar shumë pensionistë, të cilët kanë punuar dhe në momentin që plotësojnë moshën për një përfitim, e kanë të pamundur për caktimin e këtij përfitimi, për shkak se një pjesë e subjekteve, ish subjekteve shtetërore, janë dëmtuar, djegur, ose ai dokumentacion që ekziston është shumë i dëmtuar, i paletëzushëm, i lagur, i shkatruar.
dhe njohja e këtyre viteve jo vetëm që ka vonuar në kohë në përmjet vendimi, do me thënë njohja me vendim gjukate të viteve të punës të tyre, por ka një kosto qofte dhe për pensionistët, qofte dhe për institutin e sigurimeve shëgjërore. Po. Këshu që her pasere me vendime, me akte normative, dhe me vendime të këshillit të ministrave janë lesuar procedurat e njohjes dokumentacionit ekzistues ose vendimi fundit ku mund të përmendim është vendimi i cili u njohti vitet pune edhe personave të cilët kanë punuar në ish kooperativat bujqësore me dokumentacion totalisht të munguar, me dokumentacion pjesërisht për shembull në një fshat të caktuar me regjistra të veçantë ose me sektor të veçantë. Pra, ky vendim bëri të mundur që personat mos shkojnë në gjykatë, por bashkëngjitur këtij vendimi janë gjithë kooperativat bujqësore të cilët dhe punonjësit që kanë punuar në këto ish kooperativat bujqësore me një vendim nga drejtoritë rajonale përkatëse mund të njohin vitet e punës nga dita e krijimit të kooperativës bujqësore ose fillimit të punës së personit ku ka punuar në këtë kooperativa deri në ditën kur janë shkri kooperativat bujqësore që doli ligji për tokën deri në korik të 91-shit. Gjithashtu një vendim tjetër ka qënë edhe vendimi 482, i cili bëri të mundur njohjen e hedhjes me laps në regjistrat themeltar të punojnësve të institucioneve të ndryshme. Pasi kur kjo hedhje në për regjistra është e njëjtë për të gjithë punojësit e asaj ndërmarrje bujqësore e atij institucioni, me vendimi 482, me një shënim në vërtetimin që lëshohet nga arkiva e përgjithshme e sigurimeve shoqërore, nuk është nevoja që të shkojnë të njohin vitet e punës si që bëhej më parë, por në rast se është fenomeni regjistrit, kjo vjetërsi meret e mirëqënë. Sigurisht që qytetarët janë ata që orientojnë për vitet e punës, por e rëndësishme është që për personat që kanë një libres pune, edhe në rast se një inspektore nuk mund ta caktoj, është komisioni përkatës që do të gjykoj për vlefshmërinë e tij, për hedhjen në mënyrë kronologjike, për vulat në librezën e punës, por edhe nga ana qytetarëve në rast se ka një dokument shtes, le të themi për personat që kanë qenë kuadro në institucione të ndryshme, një dosje kuadri bën shumë punë, pasi aty është data e emërimit, është karakteristika, është një vlerësim që mund të jetë bërë për kualifikimet, ose pra një medalje që mund të jetë dhënë gjatë punës që ka kryer. Të gjitha këto janë dokumenta që një komision i posaçëm mund të gjykoj për njohjen e viteve pavarësisht do më thonë që mungojnë regjistrat themeltar ose borderot, indekset, librat e pagave, kështu me radhë. Dhe në kushtet kur të gjitha këto që thatë ju nuk mjaftojnë, atëherë qytetarët duhet paguajnë kontributin vullnetar. Atëherë periudhat mund të mbulojnë me kontribut vullnetar, por për vitet që ato i kanë të, do të thënë kanë punuar, do vend të njohin me vendim gjykate të këtë fundit. Më bën përshtypje zonja Duci se ka patur dhe kam dëgjuar edhe nga persona të rrethit që thonë duhet i kishin paguar para disa vitesh këto kontributet ose vitet e kontributit vullnetar se ka qenë më e ulët kjo vlerë, tani është rritur, e kam bërë këtë gabim, duhet i kisha bërë më herë. Me të drejtë. Ka që thellësh kjo diferenca? Është ndjeshëm, pasi po. U bë gati 30 vite dhe njerëzit janë ndërgjegjësuar me hyrjen e skemave qoftë të vetëpunësuarit në bujqësi, qoftë edhe me sigurim vullnetar, dhe masa e kontributit dhe kuotat e sigurimit vullnetar ka ndryshuar sa herë ka ndryshuar paga minimale në shkallë vendi. Sigurisht që në vitet e kaluara ka qenë më e ulët dhe aktualisht është kjo masë që ne sapo përmendëm 8.640. Dhe me patjetër që do rritet sa herë do të rritet paga minimale. Një favor kanë të gjitha ata persona të cilët do ta derdhin shumën
totale të sigurimit vullnetar në fillim të vitit, dhe kjo bëhet vetëm për personat që duan të sigurojnë vitin aktual, bëhet një ullje prej 6% e shumës totale në vit. E qartë. Dërsa për periudat e kaluara, gjithnjë kuotat e sigurimit vullnetar blihen me kuotat që janë sot. E qartë. Duhet ndalem pak edhe tek ajo se çfarë ndodh me pensionin kur ndryshojmë vend banimin. Ka patur shumë raste që personat të cilët kanë ndryshuar vend banimin kanë patur të vështirë në transferimin e dokumentacionit, kanë patur të vështirë në njohjen e viteve të punës, ndoshta kanë ndryshuar edhe profesionin, pra dhe ka patur një diferencë edhe të pagës. Të gjitha këto janë vështirësi të tejkalueshme, zonja Luci? Tashmë me ngritjen e arshivës digjitale janë hedhur në sistem gjithë vjetërsit e punës të gjithë periudhave para dhjetorit të vitit 1993. Po. Dhe pas 1 janarit të vitit 2012, çdo person i cili ka një llogari në portalin Ilbenia i afishohet në portal paga mbi të cilën ka derdhë kontributet, masa e kontributit sigurimit shoqëror, shëndetësor, suplementar për ata që kanë suplementar. E rëndësishme është që dhe në qoftë se në një ndërmarrje nuk e ka të hedhur periudhën e punës, e ka në librez dhe në ndërmarrje pasardhë se kjo periudhë është e hedhur në regjistrin themeltar, kjo nuk përbën problem dhe merret për efekt të llogaritjes së pensionit. Gjithashtu edhe për periudat të cilat e kanë datën e fillimit, kanë marrë asistencë, edhe kjo periud nuk përbën problem pasi është asistenca që mbyll periudën e punës. Problemi juaj që e thatë me vend për personat që duan të sigurohen dhe sidomos për personat janë të vetëpunësuar në bujqësi, kanë ndryshuar vend banimin, kanë qenë le të themi në Kukës, në Vlorë, në Korçë dhe kanë ardhur me banim në Tiranë. Në Tiranë po. Në vendin ku kanë banuar kanë patur tokë në pronësi dhe në përdorim. Dhe deri në momentin që janë larguar dhe kanë shpërngulur gjendjen civile, janë siguruar si të vetëpunësuar në bujqësi. Tashmë që kanë ardhur me banim në Tiranë, nuk mundet që ato të sigurohen si të vetëpunësuar në bujqësi, pasi ky sigurim ka disa kushte. Sigurimi bëhet për personat që janë të aftë, mbi 16 vjeç, familja është furnizuar me tokë, nuk janë të siguruar në sektor të tjerë. Dhe për tokën që kanë në pronësi dhe në përdorim ushtrojnë veprimtari bujqësore dhe blektorale. Kështu që një person i cili banon në Tiranë nuk mund të ushtrojë veprimtari bujqësore blektorale në le të themi në Vlorë, në Kukës, në Korçë, qytetet që morën nga kanë ardhur këtu në Tiranë. Sidomos para viteve 90 kur regjistrat kanë qenë të shkruar me dorë, zonja Luci, ka patur edhe një tjetër problem. Emrat një lloj të dy personave, të dy grave apo dy burrave që kanë patur emrat një lloj dhe kjo më pas është bërë një ngatrim në përgjigje, jo ja mund që kam ato vite pune, nuk është personi. Zakonisht të ralla janë rastet, pasi me një akt normativ, pavarësisht se në regjistrat themeltar le të themi të ish ndërmarrjeve ose kooperativave, se kam më tepër se sa tek përfitimi total i pensionit. Pra në qoftë se një bes dhe një bes tjetër, njëri ka marrë tjetrin vitet e punës dhe është e vështirë tani më për të gjetur. Jo, ajo nuk në raste të rralla, në raste të rralla mund të ndodhi, por në regjistrat themeltar janë shënuar le të themi e reja e filanit ose në vend të emrit të babait kanë vënë emrin e. Pra ka një tjetër diçka identifikuese që e bën dallimin. Po, me vërtetime të caktuara që merren për persona të ndryshëm ose janë shkruar me shkurtime emrash, pasi ajo që përmendni ju nuk mund të merret sepse jo të gjithë kanë moshë të njëjtë. Kështu që një detaj mosha dhe nuk mund të punojë një person në moshën 7 vjeç. Jo, jam dakord, po un po flas për një shtet ku jo gjithmonë kanë funksionuar siç duhet logjikatat, jo gjithmonë të gjëja mund të jetë bërë përmes një rishfeti, mi kalo pak mua vite që ka i personi tjetër, kështu që ka situata të tilla. Janë raste të rralla nga praktikshmëria e përditshme, por ajo që dua të them që edhe personat të cilët kanë shkurtime emrash, janë shkruar me
emrat të vjerit, gjaxhajt, trungut familjar, kjo me një akt normativ tashmë është normalizuar dhe nuk është e zgjidhshme dhe nuk bëshkohet më në gjykat, por Komisioni Përkatës që merë vendimin për saktimin e një pensioni, mbi bazën edhe dokumentacionit që kërkohet, pasi do të marrët një vërtetim që nuk ka person tjetër në Republikën e Shqipërisë me këte emër, ose në të fshatë, nuk është saktuar një personi pension me emrin e gabuar, kështu që janë disa dokumenta që kërkohen dhe vlerësohet vjetësia në punë për personin që individeve. Ne kemi njoftuar dje përmes rrjeteve sociale të televizionit Klan praninë tuaj në studio ditën e sot me Zonja Dhuci, pjesës më të madhe të pyetjeve që kanë ardhur edhe në inbox ne ju dhamë përgjigje përmes bashkëbisedimit së bashku, por na shkruan një zonjë: "Përshëndetje, kam punuar një vit në ndërmarrje tregtare, shitse, ajo ndërmarrje është shkrir, ku mund ta gjej atë vit?" Në rast se zonja e ka të hedhur në librezën e punës, nuk përbën problem. Fakti që ndërmarrja është shkrir. Gjithë dokumentacioni është grumbulluar në arkivat qendrore të Institutit të Sigurimeve Shoqërore dhe në rast se do të ketë bordero ndërmarrja, borderot janë pranë drejtorisë rajonale të sigurimeve ku ajo banon. Kështu që në prag pensioni ose dhe që shtany ajo mund të bëj një kërkesë në portalin Ilbenia për të marrë një vërtetim për periudhën në ndërmarrjen tregtare ku ka punuar. Na shkruan dikush tjetër: "Jam ende e re, por paguaj 3 punësim. Bëj 3 punë dhe paguaj kontribute nga të treja punë. Çfarë ndodh me pensionin tim dhe nëse mund na shpjegoj diçka ekspertja se sa do të jetë masa ose se sa do të ndikoj fakti që paguaj nga 3 punë për pensionin?" Po, pyetje me vend është, pasi pas 1 prillit të 2023-shit me ndryshimin e pagës minimale nga 34.000 në 40.000 lekë, ndryshoi edhe paga maksimale, që ishte 149.000 lekë, shkoi te 176.000 lekë. Pra zonja e cila është e trepunësuar në momentin e caktimit të një përfitimi, qoftë ky pension invaliditeti ose pension pleqërie, do t'i bashkohen të treja pagat që ajo është siguruar, por jo më shumë se kufiri pagës maksimale që aktualisht është 176.000 lekë. Pra do t'jetë kontributi i pagës maksimale, po, i vlerës... Do të meren parasysh në logaritjen e pensionit të treja pagat bruto në të tre subjektet ku ajo ka punuar. Interes dhe po vim drejt fundit të kësaj interviste duke marë parasysh faktin se po na kufizohen minutat, po ndoshta jo pyetjet, mund të lëmë edhe një takim tjetër në studio në vazhdim, Zonja Dhuci. Interes ka patur edhe për persona që punojnë i ashtetit, sidomos në ato video ku është bërë tashmë njohja e pensioneve. Të gjitha sa folëm dhe sa diskutuam së bashku që nga ora 8 deri tani, vlejnë edhe për persona që jetojnë dhe punojnë jashtë shtetit? Sigurisht që për të gjithë personat të cilët kanë historik kontributiv në Shqipëri dhe punojnë të legalizuara dhe në shtetit ku ato banojnë, në momentin që do të plotësojnë moshën, do të marrin një pension edhe me vitet që kanë punuar në Shqipëri, boll që kufiri minimal i vjetërsisë në punë të jetë mbi 15 vite. Por edhe ata persona të cilët kanë më pak se 15 vite mund t'i blejnë periudhat kontributive me sigurim vullnetar, por deri para plotësimit të moshës për pension pleqërie. Me ato shtete në të cilat shteti shqiptar ka lidhur marrëveshje bilaterale në fushën e sigurimeve shoqërore, që janë bërë disa, duhet themi deri tani, po janë shumë, po. Kanada, Turqi, Maqedoni, Austri, Hungari, Luksemburg, pra janë një sër shtetesh, po, ku banojnë shqiptar, kanë punuar të legalizuar, të siguruar në këto shtete, kanë lënë edhe periudha kontributive në shtetin shqiptar. Në këtë rast, në momentin që plotësojnë moshën, bëhet bashkimi i kontributeve në të dyja shtetet ku kanë punuar të legalizuara, por pensionin nga se cilin shtet do të marrin me aq vite sa kanë të realizuara në atë shtet. Në se cilin shtet, po. Pra vlera ka 20 vite në Shqipëri, do marrim pension për 20 vite në Shqipëri dhe 10 vite në Kanada e marrim si shembull. Në këtë rast nuk bashkohen, pasi e kanë plotësuar periudhën minimale prej 15 vitesh. Flasim për persona të cilët nuk i kanë plotësuar 15 vite. Në këtë rast bëhet bashkimi i viteve të siguruara në shtetet ku banojnë dhe për
ky bashkim bëhet për efekt të kapjes së kufirit minimal prej 15 vite, por pensionin do ta marrin gjithnjë për vitet që kanë të siguruara. E qartë. Zgjalluci, faleminderit që ishit me ne sot në mëngjes. Ka shumë interes për këtë çështje. Kemi një gjysmëore që un vetëm pyes dhe sërish kam ende pyetje të tjera, por për shkak të kohës televizive ndoshta do të lëm një takim tjetër dhe ju jeni gjithmonë mirëpritur në Klan News. Faleminderit. Do të sqarojmë. Ishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ekspertën e sigurimeve shoqërore, me zonjën Afroviti Luci, me të cilin kemi diskutuar pra disa prej zhvillimeve më të rëndësishme që kanë të bëjnë për skemën e pensioneve. Në përfundim, pas pak minutash, këtë intervistë me zonjën Luci do ta keni tek faqja zyrtare në YouTube e televizionit Klan për ju që i humbët, në mënyrë që të keni mundësi të merrni më tepër informacione.